Bashkëfinancimi i Bashkisë Roskovec me kompaninë Bankers Petroleum për projektet e përbashkëta në fshatin Marinz me një vlerë investimi prej rreth 40 milion lek për 4 vite po vijon me rikonstruksionin e segmentit kryesor rrugor Marinz-Kthesa Jagodinës, pas investimit për vendosjen e turbinove në kanalet kulluese dhe mbulimin e tij, pasi ishte kthyer në një problem kryesor për këtë qendër të banuar të zonës naftëmbajtëse, ndërsa ishte pengesë edhe për vazhdimin e trotuarit për qarkullimin e këmbësorëve. Është realizuar sistemimi dhe zgjerimi i rrugës, ndërtimi i trotuareve për këmbësorët në të dy anët e rrugës dhe vendkalimin e biçikletave, ndërsa në bashkëpunim me autoritetin rrugor shqiptar do të hidhet tapeti i asfaltit dhe punimet do të vijojnë me vendosjen e sistemit të ndriçimit, mbjelljen e pemëve dekorative për të garantuar gjelbërimin që ky segment rrugor me standarde bashkëkohore të jetë gati dhe në shërbim të banorëve dhe drejtuesve të automjeteve në prag të festave të fundvitit. Kështu shprehur kryetaria e Bashkisë Roskovec Majlinda Bufi për televizionin Apollon. Gjithashtu, sipas kreut të organit ekzekutiv të kësaj bashkie zonjës Bufi, nëpërmjet financimit nga të ardhurat e Bashkisë Roskovec, ka përfunduar asfaltimi i rrugëve të brendshme të lagjeve që lidhen me rrugën kryesore dhe asfaltimi i 2 rrugëve dytësore paralel me rrugën kryesore, të cilat kanë lehtësuar ndjeshëm jo vetëm lëvizjen për shërbimet e përditshme, por edhe për aktivitetin e tyre bujqësor dhe tregtar. Që shikoni, këtu jemi në qendrën e fshatit Marinës, ku prej gati 4 vitesh ne kemi filluar rikualifikimin urban të qendrës. Një projekt, po themi, që ka filluar që me mbulimin e këtij kanali ku jemi këtu, i cili është ka qenë një kanal kullues, dhe me mbështetjen e kompanisë Bankersit ne kemi bërë mbulimin e kanalit me tubo 1 mishe. Kemi bërë sistemimin e të 2 anëve të rrugës me bordura, me pjesën e kalimit të biçikletave dhe në trotuarët që do të realizohen tani vendosja e pllakëve. Kemi arritur komplet sistemimin dhe zgjerimin e rrugës edhe hedhjen e shtresës së binderit dhe për pak ditë para vitit të ri ne do të përfundojmë edhe vendosjen e ndriçimit, edhe mbjelljen e pemëve, edhe shtrimin e trotuarit me pllaka, edhe për kalimin e këmbësorëve, por edhe për pasazhin e biçikletave. Gjithashtu jemi në komunikim edhe me ARSH-n, në Drejtorinë e Përgjithshme të Rrugëve, Autoritetin Rrugor Shqiptar, që të realizojmë hedhjen e tapetit për pjesën e asfaltit brenda këtij segmenti që nga Kthesa kryqëzimi i rrugës së Jagodinës deri tek shkolla e Marinzës. Ky është një investim i cili është realizuar me mbështetjen e kompanisë Bankers dhe të Bashkisë Roskovecit, si një bashkëfinancim që ka patur një vlerë të konsiderueshme jo më pak nga 400 milion lekë të vjetra, në total për 4 vitet. Dhe më së fundi ne ja kemi dalë që të bëjmë në Marinës, në qendrën e fshatit, një investim edhe funksional, edhe me pamjen siç duhet në fakt të ketë një qendër e banuar për fshatin e Marinzës, më së fundi që është dhe burimi kryesor i të ardhurave të Bashkisë Roskovecit. Kështu që për gjithë qytetarët e banorët e Marinzës ne kemi realizuar këtë investim, gjithashtu ju e shikoni që kemi realizuar me të ardhurat e bashkisë edhe asfaltimin e rrugicave, rrugëve të lagjeve, dhe paralel me këtë rrugë që jemi tani është realizuar dhe asfaltimi i rrugës tjetër që lidh gjithë lagjen që nga shkolla deri tek rruga e Vangjel Priftit, dhe që unë mendoj që është një mundësi shumë e mirë dhe një akses shumë i mirë për banorët e kësaj lagje për të kaluar në rrugë më të mira, në rrugë të asfaltuara. Marinza, si qendra kryesore e burimit të ardhurave për buxhetin e Bashkisë Roskovec, do të jetë në fokusin e investimeve nga pushteti lokal për zhvillim, infrastrukturë dhe projekte që përmirësojnë kushtet dhe rrisin cilësinë e jetës dhe mirëqenien e qytetarëve, forcojnë barazninë sociale dhe nxisin zhvillimin ekonomik, është shprehur kryetaria e Bashkisë Roskovec, zonja Bufi.